pas pak ditëve të pushimit zyrtar, nëse mund ta quajmë kështu, të ndrimit të viteve, vijon aksioni opozitar, i cili është lakuar e përfolur fort edhe deri në mbyllje të 2022-shit. Si do të vijohet, a ka ndonjë plan për diçka konkrete që pritet tani së shpejti? Partia Demokratike në fakt e ka bërë me dije dhe ka thënë gjithmonë që plani i saj opozitar është një plan shumë dimensional, mund ta quaj. Që do të thotë ne kemi ecur gjithmonë edhe gjatë vitit 2022 siç ju e keni ndjekur në rrugë paralele. Nuk i kemi ndalur ndonjëherë protestat, nuk kemi ndalur zhvillimet e brendshme që lidheshin edhe me zhvillimet e primareve. Në këtë rast në vitin 2023 për ne do të jetë rëndësishme që këta kandidatë që kanë dalë nga primaret, kandidatët që kanë marrë votë besimin e antarësisë dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike për të qenë kandidat për kryetar bashkie, të zhvillojnë fushatën e tyre shumë dimensionale në bashkitë të cilat ata konkurojnë, sepse nuk është e nevojshme që ne të presim datën zyrtare të startimit fushatës elektorale, se ne për këtë arsye kemi zhvilluar dhe primaret më përpara që të jemi çdo ditë me qytetarët të bëjnë denoncime sipas bashkive për kace, të shpjegohet me detaje programi dhe planet që kanë se cili nga kandidatët për kryetar bashkie në bashkitë e tyre, duke zhvilluar takime me komunitetin, me grupet e interesit, me shtresat e ndryshme sociale, për ta thënë gjithë dimensionet e programit tyre. Dhe nga ana tjetër kemi betejën në parlament, që është një betejë shumë e rëndësishme, është betejë që ne e bëjmë jo vetëm në çdo komision, por edhe në kërkesat që dërgojmë në monitorimin e gjithçka që sillet në parlament, në betejë në seancën plenare, siç ju e keni ndjekur, për të kundërshtuar gjithçka që është kundra interesit publik dhe që duhet të mos miratohet, edhe pse ata kanë kartonat dhe kanë pasaj atë vullnetin e votave të blera për të bërë çfarë të duan. Dhe nga ana tjetër është rruga e protestës, është rruga e demonstratës, është rruga e asaj që ne kemi quajtur revolucionin demokratik. Është rruga ku i përgjigjemi nevojave të qytetarëve për të thënë fjalën e tyre, nevojës qytetarëve për të për të protestuar, për të ndjerë, për të kuptuar që ka revolt dhe gjendja nuk është normale si që parëshet e RTV-në. E kuptoj. Dhe në shupa edhe një pyetje lidhur me çmimin e karburantit. Në të gjithë botën ka rënje të ndjeshme, ndërkohë që tek ne ende funksionon bordi, mbledhja e bordit për të vendosur çmimin, a duhet vijojë të jetë bordi, si e mendoni, si e gjykoni? Mjafton të them që Partia Demokratike ka padije edhe në gjykatë kushtetuese për të dy bordet, edhe për bordin e vendosjes së çmimeve të ushqimeve, edhe për bordin e vendosjes së çmimeve të karburanteve. Është, unë kam thënë e them, është një praktikë komuniste, është një praktikë antitreg, është një praktikë që ka rezultuar edhe në Shqipëri, që vetëm imponon çmimin më të lartë, të cilët i shkon në favor atyre që janë anëtarë të bordit. Dhe këtë Partia Demokratike ka kundërshtuar që nga dita e parë, dhe nuk e ka kundërshtuar thjesht dhe vetëm po them nga ana publike, por e ka çuar edhe në gjykatë kushtetuese, sepse bordet janë po them në shkelje flagrante të lirisë së tregut, të lirisë ekonomike, të asaj që parashikon kushtetuta e këtij vendi. Dhe jemi po them me bindje plot i vetmi vend demokratik, që e quajmë vetëm demokratik, që funksionojnë këto lloj bordes për vendosjen e çmimeve, sepse çdo vend demokratik dhe i ekonomisë tregut e vendos vetë tregu, dhe qeveria nëse do të ndërhyjë është shumë e dëshiruar që të ndërhyjë, duke ulur të gjitha taksat dhe tatimet që merr për çdo litër karburant, të cilat përbëjnë masën më të madhe, sepse rritet çmimi i karburantit në Shqipëri. Dhe ne kemi parashitur këtë edhe si paketë, e kemi parashitur edhe në ndryshimet ku bëheshin për buxhetin, si amendime për buxhetin, qoftë edhe për taksat e ushqimeve, qoftë edhe për këtë të karburanteve, por në këtë anë ata kanë një syqor dhe një veshur dhe nuk dëgjojnë, dhe kanë gjetë si metodë këtë metodën e bordit, që është thjesht metodë për të mbajtur mirë oligarkët edhe çmimin që ata preferojnë në treg. Faleminderit shumë zonja Zhupa për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit, që më kënaqësi.